Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Jasmina rrëfen raportet e prishura me babain. Fama që kanë arritur dhe pëlqyeshmëria e publikut ka bërë që interesi të shtohet edhe për jetën e tyre private. Konkurentët e përputhen tashmë janë në qendër të vëmendjes dhe nuk mungojnë pyetjet për çdo gjë rreth tyre. E fundit ishte Jasmina, e cila bëri një rrëfim ndryshe për jetën e saj. Mes të tjerash, e ftuar në Glamour Zone, foli për fëmijërinë e saj, duke treguar se nuk i kishte munguar asgjë, pasi nëna dhe familja e saj janë kujdesur për të. Ajo foli për mungesën e babait në jetën e saj, duke rrëfyer se prindrit janë divorcuar kur Jasmina ka qenë vetëm 3 vjeç, dhe që nga atëherë ajo nuk ka kontakte me babain e saj. Jo, fare, nuk kam patur ndonjëherë dhe nuk është se kam dëshirë të kem ndonjëherë kontakte me të. Në momentin që unë jam rritur në atë lloj mungese, mund ta kaloj të gjithë jetën dhe nuk e kam problem, është shprehur Jasmina. Ish konkurrentja e përputhen, puntatën e fundit të programit u rikthye për t'i bërë një befasie Olës për ditëlindje dhe zbuloi se tashmë kanë rregulluar raportet mes tyre dhe janë sërish shoqe të ngushta si më parë.